vënit vilajeteve që u bën gjithë një, vdiste Ali Pasha. U bë dhe i Poqenit, u bë dhe Beslidhje Beratit. Po, te Berati, po atje e lam. Atje e la tek e Beratit. Ta shtinaj, në këto kohëra, që Turqia vuri forcë të madhe, dhe këtu vunë dhe ku vunet forcë të madhe. Po. Se do shpitojnë kokë, se adil. Dhe, këto që nda i bëri pas tipjes të Ali Pashës ai. Po. Atje, i thamë ato. Dhe, ta shtinaj, mas kuvëneve të filluan kre ngritje të bashkua populli. Dhe të kështërë dhe muslimanë bashkë të tërë në luft. U bashkuan. Dhe me njëherë filloi lufta, po lufta e parë filloi në fshatat e Vlorës se e muar Turkun për para dhe e prun e të ndosë të Palavli, era Palavlia në Delvin, tërë krahu, tërë kurveleshu, tërë kohë. U ngre u bashkuan të gjithë futë dhe i thonë një burë nga fushbardha hitë Kongoci, bëri dhe topin e Gorrist. I vodhi topin atë grikën dhe gjullet ja bëri të Gorrista. Edhe i thot kënga, a i lëftonte me top të Gorrist nga maje Koqinovës. Koqinova është këtej për te i Kalasës. Edhe i thot kënga. Në Koqinovë në... E ke gati? Në Koqinovë në maj, kush e njëhi të fushbardhe, me 60 djemë zorkadhe, bëri topin e Kalanë, lëftoj u dha i gjallë, në kutia hodhë zjarë, Turku, e hodhë ai, jam bëretaj, në kutia hodhë zjarë, hito Kongo që me kordë, bën dufe kërruan sinore. Ca djemë, ca burra stritë, me askerin e Turkisë, gjullën në bradhomën nisë, unë les flake gurelisë, flet në meti me rakipnë, me o shoqë, që do bëhe. Kjo është lufta që bëri Hito Kongoci në atë kohë. Dhe Hito Kongocin tani e qante e jëma, i thoshte, në Koqinove në majë korba, o djallë, e zeza, o djallë, kush e një hito fushbardhe korba, o djallë, qiqja, o djallë, me 60 djemë zorkadhe korba, o djallë, qiqja, o djallë, e zeza, o djallë, e zeza, o djallë, bëri topin e Kalanë, lëftoj suda i gjallë, në kutia hodhë zjarë korba, o djallë, qiqja, o djallë, e djallë, e zeza, o djallë, ca djemë ca burra astritë, me askerin e Turqisë, gjullën e bradhomanisë, korba, o djale, qiqja, o djale. Me vajtime e qante e jëma Hito Kongocin. Ashtu si e qanë i Drisullin ajo, ashtu si e qau dhaju Papazhullin. Sepse krahut tona i kanë të tëra si kanë këngët e këto, kanë dhe vajtimet. Gati e labëri se të shkris, kanë dhe vajtimet. Dhe këtu u qa dhe Hito Kongoci që janë dhe vajtimet e sterve. Ka era filloi lufta me forcë në Palavli e i thonë, ratopi në Palavli, virke devi një sunëzi, ratopi në Koqinovë, Palavli, 7 tabor, 7 batalone, Palavli 7 tabor, kush u hodhë për toj pari, sa dik me mush barjaktari, topqiu me top jadane, flakë i mori fustane, forra bëri jatagane, i shkreti hodo alina në vica. Bëm me dore barmesi, o burra të bjemi, që u përlesh në Palavli, u për luftë e madhe, u pranë u shere, e hodhë greku. Tani, i thonë tjetër s'kënë, që shkullisht atë barjak, në përdite në përnat, u dinët e rapigjat ka qenë Platanida këtu të bajka, u dinët e rapigjat, të rapi në Platanida, fushbardë, zhulat e borshi 3.000, prit t'jo beshe të arrimi, vanë në delinë bërna, Turkut, prit t'jo beshe të arrimi, u prek po su kanë fuqin, thot aji. Edhe këto janë këngët që u bën luftrat e luftës të Palavlis, që sile si atje. Dhe, mu në shesh në Kamenis, që thonë, u vesh ushtëria Galic, ushtëria madhe, atje u bë pleshe madhe. Tani, ishte me Turkun këto lufta që bëm. Pas kësaja, na vjen lufta e Kursit, të kemi tani. Se greku u shlirua 20, kështu, 80 vjetë me përpara nana, dhe kufit tona men atje. Janina e Preveza e Qamëria e të gjitha men atje, dhe fajna i ka Turku. Dhe masi men atje këto, neve të ashtina, do bëjmë lidhjen e Prizrenit në 878,
është de luftele kursit. I thot turku grekut, që ti bjeri këtej që të prishet lidhje Prizrenit, mos të bëhet. Se po ta sumon, se ai greku s'vido se turku e vret greku, në Shqipëri s'duaj, po ai da kish hasmë dhe ne vet. Edhe tani, i thonë këngës, e kënë rregull të tani, dhe i thonë, ato vajtimet e këngëve që je ka nga populli si të bëj lufta. Tashti, me urdhët këngë, sulmoi ai, përgatitej, a era një djalë, shoku tënë apo i bëshë tëne, shkruan letëraj. Që o burra kush është burë, se u nisë, që atja e në këshullat bërna. Edhe mësoj, se s'kish telefon të flisit tani. E i thot, në Korfus një kushullat, shkrua ne dërgon një kartë. Ku shytë djallën në këmbë, të ngrihet të zërvën, se del greku në sarën. Dhe Qushkullëj, me këtë laj me këtë, Qushkullëj që në radhin, vate me furi letra në atë, Qushkullëj që në radhin, lumi vlorës e do vi, kaptua në shullasin, tha një, dhe shpejt. Dhe një vitë se bubarin, tha tjetëri, rarë pelgut mi delin, mi sullo ka dhe podin, sullo a leftonte. Ata i flasin ku nua të da gjëvijin, na golemje, na progonatja, o, sullo ka dhe podati, ma humore burtët verë fuqia i mati, o s'për kutë na fushbarda, gjafer demu e na filati, qamria, da molengo du na vatit, Gjokasta, Brahim Sina Manalati, dhe qetat e Lazeratit, e dërton lufta, e i thonë, vjerë vapori se heli i greku, në përdet si Malizi, nërkuar me 3.000, vështon vënin me dulbi, ku bje le kurësi, o ta tjeko ta bëhi. Do me thënë, qenë nga to valet që bënë e shqit. Atjera, a era i thonë, do të them një këngë vetë, për ata trimat me flet, për fushbarda se zhullet, ju qemë në malit për pjetë. Idrisi me 300 vetë, more Idris Ali Dhima, që lëfton me 300 trima, atje ku gjëmon Martina, shon pëmi si bubuzhima, pritjo Rakip Delvina qena Delvina, Rakip Delvina që priti, mu në balë që goditi. Këto janë ato të tëra këngët, poezitë që ka bërë popullin atë kohë. Për historinë. Për historitë. Dhe, këtu pasaj ka shumë variante kjo. Tjetra i thot që në lëkurës e në gjashtë, u hapni 100 manatë, lezerat e delvinjotë, kopaqotë, palavjotët, vergorësa se një qotë, tatësat e kalasjotë, fushë barda e zhulaqotë. Do me thënë që u vranë, që u prejnë, që u hamë manatët, din. Dhe i thot tjetra, pasaj i thot këna tjetër që qanë kalaja në Lëkurës. Qanë kalaja në lëkurës, i thonë, dhe ajo ka këtë që të gjithë luftat u bën, të gjithë populli ton i ka pështjel me këngë. Se s'kishe të shkruaj të? S'kishe të shkruaj. Qanë kalaja në Sarën, i thot, Muratin e ka në zën, ku shështë djale në këmë, i thot tjetër, të ngrihet të zërëvën o burri dheut, dhe i thot pasaj, në lëkurës e në gjashtë, u hamë në 20 manatë, ka lasjot e tatë zatë, fushë bardë edhe zhulatë, e me radhe gjitha luftat që u bënë, shkuan në këngëra në këto davetet që kemi na. Këto janë të lëkurësit, se lëkurësi vazhdoj bëri shumë nuk të madhe, po ama nuk e lanë. Tani, lidhje Prizrenit vazhdonte, lufta e lëkurësit vazhdonte. Tani i thonë atje, avdur shite pasurin, një barë me flori, hipe vaporit e shkove, vajte Gjermani, të Bigbashi bëna vajte, në një nëksami, dhe Bigbashi se shtipjeti, djallën a jeti. Unë jam në Shqipëria, avdur frasheri, Shqipërin mu se coptoni, si kur s'ka njeri, se i medera sot e saja. A i thotë duat 7 avullat, a i thotë 7 avullat ti jap, i thotë, po nuk do firmos Turqia, nuk do i Turqia, do ju se s'është pun, i thotë ki, se shqona Shqipëria, se që Turqis. Do me thënë, këto janë me forca, janë me patakate, janë me patarafe, si kina i bëjnë të tëra këto gjera. Dhe këtu nuk u prish lidhje Prizrenit, nuk u prish, po vazhdon të lidhje Prizrenit. Dhe të ashtinaj i thonë që në lidhje Prizrenit, maroi avdur frashi atje dhe eri bëri me timun në Gjirokastër, ku vënin dhe do më listë të popullit. Dhe një nga këto
thënjet, i thonë, o pace ze palavli, Senica në Brekarshi, dërgoi në mes të tri, dhe kalaset atë zati, dhe fushbar dhe zhulati, uftuan në alergji, në Gjirokastër, në të argjirua, në alergji, tek flitej për Shqipëri, që flita dur frashëri. Do me thënë, umëlodhi të tëra që të tërët jemi të bashkua prapë, që të fitojmë ato që na kanë humur. Këto janë luftrat e kohëve të trimave të kurveleshit e të gjuhut e të përcër kohës tonë. Tani, erdhëm deri këtu, tani, maroj kjo 878, na vjen luftat të tjera. O dera ba me bu me luftuam, bu bë me tingu në Shtëpëz, u bë me tingu në Cepo, u mlodh të tërë fshatat e kurveleshit të tërë fshatat, që t'i bjem Turkut se ke 1900. Në 1908, në 1908, vram dhe Bismarckun e Turqisë në Gjirokastër. Po Bismarckun a kishë lërë dhe Enverin në barkë, thonë ata prej e Gjirokastër, sepse ja kishë hipur Gjules më mëse Enverit, edhe ajo që në barkë, se 1800 e kisha i, dhe i thonë që asaj lutësa që doli shkurt e hiri marsi, Gjirokastër të vra Bimbashi, të vra ndo Bimbash të vra a i që qua me Ligolam me një të përnjot, dhe po mirë e vra në thonë Gjirokastrit, pa e kishë matur Gjula, të vra ndo Bimbash të vra, që qua me Ligomar, edhe këtu të ashtin a i, vazhdoj ka pastaj ka